Shëndetje të dashur nxënës. Sot në Londër e Gjithë Shqipe do të marrim temën Tekstet janë të ndryshme, faqe 241 në libër. Rezultatet e të nxënit. Në fund të orës së mësimit, ju të dashur nxënës duhet të ndiqni me vëmendje tekstet që dëgjoni. Të identifikoni llojet e teksteve që dëgjoni: vjersh, tregim, prall, list, gjegjës, njoftim. Të jepni mendime dhe gjykime tuaja rreth teksteve që dëgjoni. Fjalë kyçe. Tekste. Tekste të llojeve të ndryshme. Atëherë, cilat janë disa nga llojet e teksteve që jemi njohur, keni lexuar apo punuar? Le t'i shohim së bashku me radhë. Llojet e teksteve. Kemi listë. Sa herë që fillon viti shkollor, ne gjithmonë bëjmë listën e sendeve, mjeteve që na nevojiten. Ose kur shkojmë në supermarket, bëjmë listën e gjërave që do të marrim. Gjegjës. Gjegjëza përshkruan shkurtimisht një send, një objekt me fjalë të caktuara dhe në bazë të përshkrimit ne mund të gjejmë për kë bëhet fjalë. Vjersh. Dim që vjershat janë të shkruen me strofa dhe strofat me vargje. Njoftim. Njoftimet shkruen në ato raste kur duam të njoftojmë për një shfaqje që kemi zhvilluar ose do një aktivitet. Njoftojmë prindrit për mbledhje prindrish. Kartolin. Kartolina, të dashur nxënës, ne kemi shkruar për të uruar ditëlindjen për vit të ri dhe për festa të ndryshme. Këshill. Në lëndën e edukatës kemi parë këshillat, kemi thënë që japin prindrit kur dalin për të luajtur. Prall. Edhe për prallat kemi folur. Kemi thënë që kanë një hyrje, pak a shumë një lloj të gjithë. Fillimin e prallës, mbyllja, gjithmonë është e lumtur. Në prall ka element magjik. Në prall ka një luftë midis të mirës dhe të keqes dhe gjithmonë fiton e mira. Tregimi tregon një ngjarje nga jeta jo reale. Atëherë, le t'i lexojmë së bashku tekstet e dhëna në libër dhe në bazë të intonacionit ju të dalloni për çfarë lloj teksti bëhet fjalë. Tekstet janë të ndryshme. Ishte një ditë e ftohtë dimri. Fëmijët u veshën trash. Ata u nisën me mësuesen për në majë. Kishin marrë edhe skit me vete. Kur autobuzi arriti në kamp, pra kjo është teksti i parë. Viu, viu, fryn veriu, në përgjama troket shiu, viu, viu, fryn moje, bjerë o borë e bardë bjerë. Cila është ajo kafsh me madhësin e njare, që në gjitë mure shkëmbin pa këmë fare. 5 fletore me kutia, 10 fletore me via, një kuti me lapsa me ngjyra, 2 goma, 3 lapsa të zim, një stilolaps me gom, një vizore tre këndore. Ditën e shtunë, fëmijët e të gjithë shkollave të qytetit dhanë një shfaqje artistike me rastin e një qershori. Shfaqja u zhvillua te sala e Pallatit të Kulturës. Pati duartrokitje të shumta nga të pranishmit. Sala ishte mbushur plot me nxënës mësuese prindër. E teksti fundit, na ishte një herë një mbretëresh shumë e mirë, por ajo kishte një brengë të madhe. Një herë ajo shpoi pa dashi gishtin me gjilpër dhe gjaku i rambit të borë. Ah, mendoj, si kur të kisha një vajzë të bardhë si bora, me buzë të kuqe si gjaku dhe me flokë të zinë si natë. Në krye të 9 muajve, mbretëresha lindi një vajzë shumë të bukur. Ajo, ja vuri emrin Borba. Atëre, detyr. Këtë detyr ju të dashur nxënës do të aboni në libër. Dalloni nga intonacioni se cili prej teksteve është prall. Do gjeni cili nga këta është prall dhe te krethori që është vendosur anash teksteve do vendosni numrin. Për shembull, cila është prallja e kadën xhaxhi. Teksti i fundit është prall, do vendosni numrin 1. Pastaj cili është tregimi nga këto tekste do vendosni numrin 2. Cili tekst është listë numrin 3.
teksti që është njoftim, të vendosni numrin 4, teksti që është gjegjës numrin 5 dhe teksti që është vjersh numrin 6, tek rrethori që është dhënë anash. Vazhdoj. Detyrë shpije në fletore, shkruani hyrjen e një prallë dhe hartoni një listë me objekte të ndryshme që do të blesh kur shkon në një supermarket. Faleminderit dhe kalofshi një ditë të bukur.